pak dashuri më shumë dhe gjithçka bëhet më universale. Dita merr tjetër kuptim dhe ndjen se Shën Valentini ka ardhur. Kjo nuk ka qenë as pak e vështirë të kuptohej sot në Tiranë. Një puthje më shumë, një lule apo një dhuratë, ka dalluar të gjithë dashuruarit, madje edhe ata që kërkojnë ta mbajnë sekret dashurinë e tyre. Si zakonisht kodrat e liqenit kanë qenë sot bujt si të më bujar për ata që dashurojnë. Ndërkohë duket se kanë patur dhe probleme për të gjetur një vend larg njerëzve të shumt e mbi të gjitha larg kamerave. Dita e sotme nuk ju ka falur kënaqësi vetëm të rinjve. Edhe më të thyerit në mosh kanë dalë për të rikujtuar dashurinë e hershme që nuk pa asnjëherë Shën Valentin. Familjarët duket se dashurinë e kanë ndarë me fëmijët, e të padashuruarit kanë dalë në kërkim të një dashurie pikërisht në ditën e saj. Kështu njerëzit kanë preferuar ta festojnë në mënyra të ndryshme ditën që sjell më shumë dashuri. Madje për qeveritarët duket se kjo ditë ka sjell pak më shumë liri për të shetitur patruprojat e makinat e zakonshme. Të ardhur nga tradita e vjetër korçare, karnavalet i kanë dhënë diçka më shumë Shën Valentinit sot në Tiranë. Bashkia në bashkëpunim me një subjekt privat ka ndryshuar si asnjëherë tjetër atmosferën e kryeqytetit. Kështu edhe fëmijët kanë mundur të marrin një kënaqësi më shumë në këtë ditë që sot ndoshta nuk e kuptojnë pse festohet, por që së shpejti do të ndihen brenda saj.